Mirë mbrëma, para 4 vitesh është bërë reforma territoriale ku të gjithë qytetarët menduan që do të vini më afër ofrimet ose shërbimet publike drejt tyre. Diskutimet kanë qenë të shumta dhe një ndër ato çfarë qytetarët presin është që bashkitë, paktën në formatin e tyre tani tashmë më të mëdha, të jenë më afër tyre. Nga ana tjetër, decentralizimi është një ndër ato koncepte që është ose në decentralizim pushteti, po ashtu dhe decentralizim fiskal. Sa para kanë bashkitë për të kryer pikërisht ato shërbime që qytetarët presin. Sot një aktivitet të programit për decentralizim dhe zhvillim lokal, në 12 vjetorin e tij, të sponsorizuar nga Interkooperacioni Zvicerian, ka patur aktor të shumtë të kryetar bashkish ose drejtues të shërbimeve publike apo diskutime të tjera për sa i përket pikërisht këtij fenomeni, pra qytetarët dhe qeverisja dhe qytetarët. Pa humbur kohë, do të prezantoj të ftuarin e parë, të cilët falenderoj që pranoi ftesën, zonjën Voltana Ademi, kryetare e Bashkisë Shkodrës. Mirëmbrëma, mirë se u gjej, edhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit që pranoi ftesën. Zonja Juliana Mema, e cila është kryetare e Bashkisë Urës Vajkurore. Mirëmbrëma. Faleminderit. Zoti Ertan Mongul, i cili është drejtuesi i projektit në Kosovë, pikërisht i ngjashëm me ato çfarë ishte pra sot në Tiranë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Si dhe zonja Antika Torba, e cila është përgjegjëse për shërbimet publike në Bashkinë Dibër. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë këtë panel, të cilët paktën aktorët politik qeverisja mund të shprehin konceptin e tyre se çfarë do të thotë, por ta fillojmë me të parën si e kuptoj unë dhe pastaj se si është realiteti. Pra qeverisja do të kesh një administrim të mirë, do të kesh një mision, do të kesh politika të cilat janë zhvillimore, do të kesh një vlerë, një vizion se ku do të çosh qytetin apo njësinë tënde, do të kesh menaxhim, do të kesh edhe fonde. Ndërkohë që çdo bashki i ka të njëjtat ato kriteri, ka të njëjtën mbështetjen, ndoshta politike apo financiare dhe kështu me radhë. Si është realiteti paktën për Bashkinë Shkodër? Në vizionin tuaj dhe në kapacitetin që ofron. Të flasësh për fjalat qeverisje dhe qytetare është aq gjerë sa tema në fakt ne do të mund të rrim për orë të gjata për të diskutuar. Sigurisht bëhet fjalë për punë që ndodh atje në territor afër njerëzve. Në këtë rast pushteti lokal, bashkitë janë pikërisht ato institucione që janë më afër, se janë krijuar si të tilla për të qenë të tilla dhe për të punuar për dhe bashkë me qytetarët. Kjo e ndan, kjo e karakterizon pikërisht atë çfarë është pushteti lokal apo çfarë në bashkitë. Po të shohim sot, sigurisht ne mund të flasim për nivele të ndryshme të bashkive, mënyra të ndryshme të ofrimit të shërbimeve, eksperienca të ndryshme pozitive dhe sfiduese, eksperienca dhe të mira nganjëherë, problematika që hasim për ditë, e sigurisht këto janë pas reformës kanë pasur problemet dhe sfidat e veta. Kuptohet që ne kemi pasur ato bashkitë më të vogla. Tani do duhet të përballemi me një sfidë më të madhe, vazhdojmë përballemi me një sfidë më të madhe që lidhet me një territor që duhet ta menaxhojmë. Na pëlqen apo s'na pëlqen, pa dashur të hyj fare në politikë, por ideja është që të gjithë kryetarët e bashkive ne pas reformës u ngjitëm përpara një sfide goxha të madhe. Vetëm menaxhimi i reformës do të ishte mjaftueshëm për si synim, si mision, themi. Edhe njëherë nuk e kuptova pyetjen që do të thotë. Vetëm menaxhimi i reformës, kuptimi vetëm pjesa administrative më të madhe e qytetit me Besart, unë nëse referohemi Bashkisë së Shkodrës, e mendoj ndoshta ka qenë edhe për bashkitë e tjera, ne kemi pasur, ne kemi konsumuar, nëse mund ta them kështu, një kohë shumë të madhe për të sjellë në Terezikur, i thonë, dhe për të administruar tashmë një territor që nuk ishte më ai që kishte qenë, po ishte në disa komuna të bëra bashk, edhe që duhet të organizonin. Është thënë akoma kjo energji e shkuar pikërisht për këtë vendim që ishte juaj. Unë mendoj që ka zgjatur më shumë se një vit e gjysmë, dhe ristrukturimi, administrimi i ri, funksionet e reja. Keni parasysh që kur ndodhi reforma nuk është se kishte një kuadër të mirë ligjor, të qartë ligjor. Dhe gati filluam të eksperimentonim, kuptohet që në këtë kontekst ka qenë e vështirë, mendoj që ka qenë inovative. Unë nganjëherë them që në fund të këtij mandati, të gjithë kryetarët bashkive do të meritojnë një lloj, po themi, vlerësimi në kuptimin e asaj sfide që ata të gjithë kanë bërë bashkë me njerëzit për të sfiduar pikërisht këtë administrimin e ri, që mund ta quaj kështu, që ka pasur probleme dhe ka pasur sfidën e vet. Keni parasysh që ne kemi trashëguar territore ku nuk ka pasur shërbime,
për shembull, nëse flasim për Shkodrën, në qytetin e Shkodrës, vetëm në qytetin e Shkodrës, vetëm në zonën urbane ofrohej shërbimi pastrimit, nuk ofrohej tillë në të gjitha komunat e tjera që ishin 10 të tilla. Apo kur flasim për ujin e pishëm, një territor që 80% të territorit nuk mbulohet me shërbim fare, e tmerrshme ta mendosh domethënë. Apo ku shërbimi i kullimit nuk ekziston, sepse pavarësisht se ky ishte një funksion i ri, që menaxhohej nga ato drejtoritë rajonale në territorin e Shkodrës, në ato komunat ku kishte një nevojë, kjo gjë nuk kishte ndodhur për vite me radhë, duhet filloje menjëherë që të punoje dhe ta ushtroje nga fillimi këtë funksion. Edhe kuptohej që ka qenë një sfidë shumë e madhe dhe ka pasur edhe një problem tjetër. U reklamua në fakt reforma shumë, edhe u tha që me reformën ne do të bëjmë të mundur që shërbimit të kemi më afër qytetarit, të bëjmë të menaxhojmë më mirë, të kemi një eficiencë me radhë. Që sigurisht domosdoshmërisht çdo reformë që tenton që të marrë në sinergji dhe të përdorë në sinergji ato burimet, ka një lloj impakti të tillë sigurisht. Por keni parasysh që këto territor kanë qenë të papërgatitura dhe kuptohet që një sfidë shumë e madhe është dashur në aspektin administrativ të leadershipit, qoftë për ta strukturuar, por sidomos edhe për të gjetur mundësinë për ta ushtruar, po themi, përgjegjësinë edhe udhëheqjen, edhe administrimin. Ka qenë sfidë shumë e madhe e mendoj që të vazhdon të jetë e tillë për pushtetin lokal. Do të ndalen te pikërisht nëse ndalen të njëjtin eksperiencë apo jo, se ndoshta jeni si në këtë kuptim si case study, pra se është e njëjta pavarësisht se bashkia është më e vogël se bashkia e Shkodrës, por ajo që u tha, funksionet të reja, por ndërkohë a është shoqëruar dhe me financim po ashtu më të madh për të kryer këto shërbime, këto funksionet të reja që ka patur? Ju jeni jo, apo? Mund të flasim kontekste të ndryshme, ndoshta. Mbase nuk ndaj të njëjtin mendim me Voltanën për këtë pjesën e financimit, por gjithsesi për shumë gjëra bijem dakord bashkë. Në fakt, reforma territoriale administrative, qëllimi i saj, edhe në vetë ligjin për pushtetin vendor, është parimi i subsidiaritetit. Domethënë, të vinë shërbimet bazë publike më afër qeverisjes vendore dhe politika qeverisëse të jenë për politika strategjike. A u arrit kjo? A është arritur kjo në këto 3 vjet? 3 vjet pas reformës territoriale administrative. Në mendimin tim, ndaj këtë mendim, që këto shërbime janë dhe më me efikasitet dhe janë shtrirë një territor më të gjerë. Ashtu si e përmendi edhe Voltana për faktin e funksionit ujitjes dhe kullimit, për shërbimin zjarfikës, menaxhimin e pyjeve dhe një sër kompetencash të reja që u ofruan pushtetit vendor, ka përmirësime të dukshme. Por kjo nuk është e njëjtë në të gjitha bashkitë, edhe në raportin apo në rishekimin e strategjisë të decentralizimit, vihet re që në bashki të ndryshme ka performancat ndryshme. Dhe një performancë më e mirë në fakt vihet re për çudi në bashkitë e vogla dhe të mesme, ka raste që në bashkitë të mëdha, për shembull për disa funksione të tyre nuk reflektojnë një progres të tillë. Pse vjen kjo? Si mendoni ju? Në fakt, edhe në raport gjetit që janë... Jo, mund t'jetë bashkia Tiranës, për shembull, se reklamon që bashkia e madhe, po bëjë oponentë. Unë nuk e marrë në emra konkret. Është bashkia Tiranës si nga gjetjet e këtij raporti na thuhet, na merret si shembull pozitiv shpesh herë. Si të gjë pastaj si çfarë mendoj unë, po. Më falë, ta mbaroj edhe të strategjisë së zhvillimit dhe decentralizimit vihet re, për shembull në 4 nga këto bashki, të mëdha vihet re që nuk fokusohen shumë në mbledhjen e të ardhurave. Ajo që ka të bëjë me një mirë qeverisje vendore, ka të bëjë dhe me autonominë fiskale. Ju bët pyetje, nëse ka një ndarje të drejtë të fondeve, apo kanë qenë fondet mjaftueshëm. Fondet për përmbushjen e funksioneve tona bazë, asnjëherë nuk do të mjaftojmë. Sepse atë që pati për qëllim reforma ishte që të ishim më afër qytetarit, duke i shërbyer më mirë qytetarit, edhe pritshmëriet do të rriten në këtë rast. Sa më shumë shërbim t'i ofrojmë ne, aq shumë kjo do të përkthehet edhe në rritje të pritshmërisë për marrjen e këtyre shërbimeve. Është vënë re që 3 vitet e fundit ka pasur një rritje të fondeve. Buxhetet e bashkive të gjitha vetëm në vitin 2017, sipas raportit, janë gati në 61.8 miliard lek, gati 4% të produktit të brendshëm bruto. Duke pasur një rritje nga 2016 me 3.2%. Po, pyetja ime faktikisht për ju personalisht si përfaqësuese e bashkisë Urrës Vajgurore, në eksperiencën tuaj si ka qenë, se kjo është ndoshta politika e madhe dhe në tërësi. Mbase atë e thash edhe unë që për bashki të ndryshme mund të ketë patur sfida të ndryshme. Në eksperiencën tuaj, financimet kanë qenë gjithë një, ju keni arritur vizion, atë që tham qeverisje, në vizionin që i keni patur, keni arritur, synime që keni patur. Si menaxhere e një bashkie e cila është relativisht e vogël,
them që ne kemi arritur t'ja dalim. Sa është popullsia në Në 40.000 banor me gjendje civile dhe 30.000 me census. Bashkia e Shkodër është 204.000 banor. Dhe një territor 50 herë më i madh se ç'ishte më përpara. Pra sfida krejtësisht të ndryshme. Ndërkohë si ka qenë mbështetja e qeverisë qendrore ose në ato që u tham pak më parë. Pra ju dha funksione të reja, vizioni juaj për të zhvilluar këtë rajon. Unë kam shprehur edhe mendimin tim edhe herë të tjera. E kam parë publikisht, do të ritheksuar nëse doni. Do ta ripërsëris sonte. Sigurisht krahasuar, domethënë unë kam bërë një krahasim krejt thjesht në atë analizën që kemi bërë në nivelin dhe po marr Shkodrën pa parë kurse si një angazhim për të krahasuar bashkitë të tjera, megjithatë po hyjmë edhe bashkive të tjera nëse duam, por duke referuar atij qytetit tim, atje asaj bashkisë që menaxhojmë atje, Bashkia e Shkodrës nuk është se ka pasur më shumë fonde, përkundrazi nëse shohim transfertën e pakushtëzuar, krahasuar me atë çfarë merrnin si transfert pakushtëzuar, pra fonde që meratohen nga parlamenti në buxhetin e vitit për bashkit, ajo çfarë i ka takuar Bashkisë Shkodër, në sajtë formulës që u llogarit, nuk është se është më e madhe kurse si, në biles në vitin 2016, pikërisht në vitin e parë më një herë të reformës ka qenë më e vogël. Pra, më e vogël edhe se në vitin 2015 ku reduktuan fondet sepse do fillonte reforma dhe në një farë mënyrë u rrudhën fondet për pushtetin lokal. Pastaj kanë ndjekur atë rritjen e normuar me 1% të caktuar, por që në fundit nuk është se reflekton kurse si ato çfarë ishte premtim, pak, që ishte një premtim edhe ligjor, një detyrim edhe ligjor, që nuk është përmbushur akoma dhe keni parasysh diçka tjetër. Unë kam bërë një krahasim të thjeshtë. Sa kanë përfituar bashkitë për funksionet e reja, krahasuar me ato çfarë merrnin drejtoritë rajonale për të njëjtat funksione. Po që shpjegoj më qartë. Zjarr fikse që u tha. Për shembull për zjarr fikse, nëse ti ndajmë, mbajtja rrugëve. Që të bëjmë një kalkulim, domethënë, paktën për Shkodrën, pra po them, për Shkodrën apo për Pukën apo për Malëcinë e Madhe, apo për Vallën e Dejës, po flasim sepse zjarr fikset, shërbimi zjarr fikës ka qenë një institucion që ishte në varësi një shërbim që ishte në varësi të institucionit prefektit. Dhe fondet ishin për qarkun. Dhe nëse ne e shpërndajmë atë fond dhe ndajmë për atë çfarë i ka takuar gjithë secilit territor, unë përkundrazi nuk vëri një rritje, përkundrazi ka një stagnacion, nëse mund ta quaj kështu, në aspektin e financimit, që nuk ka pasur një rritje të progresive, siç mund quhet ndryshe. Biles po të shihni, bashkitë kanë arritur, po kanë bërë këtë që janë përpjekur kryetarët e bashkive, stafet e reja, me pikërisht duke parë atë pritshmërinë që kishte publiku për menaxhim, se u reklamoi që reforma do zgjidhte me një të rënë kur i thohet problemet, por nuk është e vërtetë, sepse nuk ka mundësi, sado që të kesh para nuk arrin të realizosh. Ajo që ka qenë shumë evidente është fakti që ne për ato funksione që nuk kemi arritur do t'i menaxhojmë edhe pse kishim paratë të pamjaftueshme, se gjithmonë paratë edhe nuk dalin, jemi përpjekur që të vendosim me financa shtesë. Ne kemi bërë në Bashkinë e Shkodrës për rastin e shërbimit zjarr fikse, kemi bërë për rastin e shërbimit kullimit, kemi bërë për shërbimin për edukimin, për shërbimin parsor. Dhe nuk e kemi bërë vetëm ne, shumë nga bashkitë. Tani dikush po të kem dikë këtu do të më thosh po është një detyrë juaj, ju do ta bëni këtë. Është funksioni. Është funksioni juaj edhe duhet ta bëni këtë. Kuptoj që reforma ka pas edhe detyrimin edhe ligji ka pas edhe detyrimin dhe ka detyrimin që një farë mënyrë të mbështesë zhvillimin dhe për funksionet e reja të mund të rrisë progresivisht, sepse ka një nevojë në territor që duhet. Pra atë që thamë, funksione të reja të shtuara, por ndërkohë buxheti i njëjtë ose më i vogël. Për funksionet e reja unë nuk kam verifikuar dhe keni parasysh edhe diçka tjetër që flasim edhe për një instrument tjetër që ka një debat shumë të madh dhe politik në fakt. Ndoshta me të gjitha bashkitë nuk dajmë të njëjtin mendim. Por keni parasysh që kur flasim për fondet për investime, fondi i zhvillimit rajoneve, instrumenti për investimet, që i fut kryetarët e bashkive dhe bashkitë në një konkurim, në vitin e parë 2016 ekzistoi si instrument, 2017 ekzistoi si instrument, në 2018 u reduktua në një vendimarrje që shkonte edhe në Ministrinë të Linjës, pra nuk funksionoi Komiteti i Zhvillimit Rajoneve dhe në vitin 2019 nuk ekziston fare. Domethënë, ideja është që në këtë aspekt nuk mendoj se ne kemi bërë hapa pozitiv për të mbështetur një reformë e cila në fakt ka nevojë të ushqehet me financa dhe për investime që shkojnë direkt për përmirësimin e shërbimit të qytetarëve. Dhe i pyetje, sa është buxheti i Bashkisë Shkodër? Sa janë të ardhur vjetore? Çështja nuk është e tillë, ne shkojmë rreth 1.2
miliard, që do të thotë në totalin e vetë, kështu që nuk janë, do më thënë, janë fondet të pamjaftueshme, sigurisht, për funksionet që ne ushtrojmë, dhe kuptoj që është shumë e vështirë të, po flasë për fondet të reja, për para të reja, dhe janë fondet pamjaftueshme dhe këtu fusë dhe fondet e kushtëzuara, fusë edhe atë pagesën që i japim për ndimin ekonomike. Edhe diçka tjetër, në qëse unë nuk gabohem, por du t'i referohem pastaj shifrave ndoshta më konkretisht, nga totali fondeve që menaxhohen në nivelin lokal, vetëm për 30%, 40% maksimumi, ne kemi forcën e vendimarrjes. Që se të tjerat pastaj janë të kushtëzuara dhe janë të detyrueshme për të përdorur për atë funksion, për të paguar atë edukatorën, për të paguar atë rojën e shkollës. Ma thonë edhe një raportin, sa kemi të drejtë për të bërë politika? Mesatarisht, dhe po flasë mesatarisht. Pa në 1,2 miliard lekë, sa mund të bëni politika? Ne mund të bëjmë 30-40% e totalit. Ne mund të bëjmë politika. 400 milion lekë mund të bëni politika? Mund të bëjmë politika. Që do të thotë dhe më thënë që aty mund përcaktosh ti për investimet, për shërbimet, të cilat ti ke nevojë që të ndryshosh diçka dhe pjesa tjetër pastaj është e pamundur, Dhe kjo është në rastin më të mirë të mundshëm apo në rastin mesatarizuar kjo. Që ka nevojë, me këtë duhet të them që ka nevojë shumë për decentralizim në kuptimin e të drejtës për ta ushtruar funksionin në nivelin lokal. Të marrim rastin e Kosovës. Janë ndryshe fare. Ju jeni ndryshe fare. Teorikisht, pse jeni ndryshe ju? Çfarë keni më mirë se ne? Çfarë do të mësojmë nga Kosova këtë pjesë? Nuk e di është më mirë apo më keq, po ndryshe është me të vërtetë. Për shkak se decentralizimi në Kosovë ka pas një qëllim tjetër. Decentralizimi në Kosovë ka qenë i ndërlidhur drejt për drejt me politika ndërkombëtare, jo vetëm me politika shtetërore, pra një kontekst krejt tjetër. Janë themelu disa komuna të reja, pra nuk është bërë një reformë territoriale e përgjithshme sikur që ka ndodhur në Shqipëri. Ka ndodhur themelimi i disa komunave, cilat janë pilotuar më herët, janë testuar dhe pastaj është marrë vendimi që të themelohen. Në Shqipëri janë 61 komuna ose bashki, sa janë në Kosovë? Në Kosovë janë 38 në total, dhe mallësia e tyre dallon drastikisht, për shembull nga Prishtina, si kryeqytet, deri te një komunë më e vogël e cila ka 5000 banor. Dhe nëse shikojmë në kuptimin e decentralizimit, mund themi se decentralizimi ka qenë, pra, se që thash, politik në rend parë, mirë po funksional ka qenë më spaku. Për arsye se nuk janë shikuar shumë edhe kompetencat që duhet kenë komunat në raport me kapacitetet e tyre edhe njerëzore, po edhe financiare. Kjo nënkupton se kemi komuna të cilat, për shembull, kanë vështirësi të mbjetojnë, të mbulojnë shpenzimet e tyre bazike për të ofruar shërbimet minimale apo ato që janë obligative sipas ligjeve në fuqi. Kjo do të thotë është problematik në vetvete, sepse decentralizimi kur planifikohet, kur bëhet, duhet shikuar spari qëllimin. Cili është qëllimi? Apo dojmë të ofrojmë shërbime më afër qytetarëve, apo kemi ndonjë qëllim tjetër? Kjo është e para. E dyta, decentralizimi nuk është një koncept apo një politik e cila ndodh një herë dhe harohet. Kjo është kontestim i fuqisë në mes të pushtetit qendror dhe pushtetit lokal. Dhe nëse shohim, kjo do të thonë ky kontestim ndodh në mënyrë të vazhdueshme dhe kompetencat her pas here decentralizohen apo edhe centralizohen në Kosovë. Ne kemi pas për rastin përveç decentralizimit që ka ndodhur në vitin 2008, kemi pas pastaj delegim të disa kompetencave. Si për shembull shërbime sociale. Disa nga shërbime sociale janë deleguar nga ministria në nivel të pushtetit lokal, mirë po financat nuk janë përcjell gjithmonë në relacion të drejt për drejt me kompetencën. Pra jeti shqetësim si në shqetësim dhe ky nuk është shqetësim do të thotë tipik për Shqipëri apo për Kosovë apo rajon, kjo është gjithmonë në çdo vend. Është një sfidë vazhdueshme sepse është politikë bërë dhe çdo politikë bërë Qeverisja qendrore kur është vjen puna te shpenzimet është shumë e kursyer, kur vjen puna për të marrë të ardhurat është më e gatshme. Tash, kjo mund ta shohim edhe rastin tjetër ku ka ndodhur centralizimi i disa kompetencave, sikur që ka qenë për shembull në rastin e juaj zjarr fiksit janë decentralizuar, në rastin tonë janë centralizuar. Po ka edhe një diskutim dhe natyrisht diskutohet edhe financimi, sepse janë kapacitetet njerëzore në nivele të pushtetit lokal që paguhen. Dhe nëse ato centralizohen, normalisht që ato resurse duhet të centralizohen. Pra është një debat, është një diskutim i vazhdueshëm që ndodh në politikë bërje për të parë se si ofrohen shërbimet dhe në çfarë mënyre dhe për kënd
ofrojnë shërbimet. Një çështje tjetër që është shumë interesante është simetria e kompetencave. Derisa në shumicën e vendeve, domethënë ka kompetenca simetrike për çdo njësi të pushtetit lokal, në rastin e Kosovës kemi kompetenca asimetrike, që disa komuna kanë disa përgjegjësi dhe më shumë se sa tjerat. Për shembull, që shkon në nivel të edukimit terciar, apo edhe në fushën e shëndetësisë sekondare. Pse tutkonë, është diçka që ndodhi në Shqipëri apo diçka që ju mendoni që duhet bërë në Shqipëri? Jo, unë e njoh pak a shumë, kam pasur rastin edhe të shkëmbej me eksperienca jo vetëm ndërmjet nesh, ndërmjet të bashkive në Shqipëri, po unë kam pasur rastin të shoh edhe modele. Sigurisht, unë mendoj që ka shembull shumë pozitiv në Kosovë, jo pak. Shembull pozitiv në kuptimin edhe të kapaciteteve, të mënyrës menaxhimit, të fundeve mbështetëse qeveritare për reforma, por nga ana tjetër edhe për ushtrimin e disa funksioneve që mendoj që ushtrohen më mirë në nivelin lokal, të cilat në fakt në Kosovë mbështeten, sikurse po flitet. E mendoj në këtë kontekst, në fakt eksperiencat rajonale janë eksperienca të mira. Shqipëria ngelet pas, fatkeqësisht, ne jemi shumë larg. Edhe në kuptimin e mbështetjes, financimin e decentralizimit edhe të asaj çfarë bëhet në pushtetin lokal. Dhe vazhdojmë të kemi shifrat më të ulta në totalin në krahasimisht me të gjithë rajonin. Edhe kjo është ndoshta një indikator matës në fakt. E do duhet bëjmë shumë, kuptohet është një sfidë shumë e madhe, gjithmonë është një luftë ndërmjet pushtetesh në këtë rast. Edhe pastaj është edhe një vullnet politik, jo majtë e djathtë, politik kombëtar që ndoshta edhe në qytete, edhe ne jemi një shtet i ri kur bëhet fjalë për bashki të reja, për shërbime të reja në nivelin lokal, nuk kena pas, ne kena një shtet i centralizuar, komunist, super komunist, dhe shumë ka qenë e pamundur domethënë, edhe të ndërtosh një eksperiencë dhe një traditë të re, të këtij lloji, ndoshta në Kosovë është ndryshe dhe është ndryshe për shkak të një tradite tjetër, që nuk vjen rastësisht. E kuptohet që ndoshta pastaj edhe vjen edhe më fuqizuar, edhe në disa raste janë shembuj pozitiv, që në fakt nuk i gjenë, është e pamundur ndoshta t'i gjesh. I folët disa herë për pjesën e qeverisës dhe tek shërbimet e qytetarëve. Pikërisht do kthehemi pas reklamet për të pyetur se si mund të bëhen shërbimet e qytetarëve, si mund të bëhen më të mira, me financat që kemi, me vullnetin politik që kemi, po dhe me ato kompetenca që jepen bashkive. Reklame dhe kthehemi sërish në studio. Dhe jemi kthyer sërish në studio. Pra pjesë e reformës territoriale ka qenë pikërisht ofrimi shërbimeve më pranë qytetarëve. Atëja si pjesë përgjegjëse e shërbimeve publike në Dibër, ju shkoni të bëni pikërisht të ofroni shërbime qytetarët me fondet që keni, ndërkohë se sa e lehtë është pra në terren pikërisht ofrimi shërbimeve të ndryshme që mund të flasim për sa i përket. Një korrigjim të vogël, unë tani më jam përgjegjëse e sektorit menaxhimit mbetjeve. Okej. Në 2015-ën isha përgjegjëse shërbimeve publike, në atë kohë ishte një sektor i vogël. Pas reformës territoriale u bashkuan 15 njësi administrative, ish bashkia Peshkopi dhe 14 ish komuna. Nga reforma territoriale u përfitua një hapësirë shumë herë më e madhe, pra një jurisdiksion prej 1001 km2, dhe ishte me të vërtet shumë e vështirë. E para sepse ne nuk ishim përgatitur dhe nuk e njihnim situatën, se çfarë po merrnim dorë. Qoftë nga ana financiare, qoftë nga ana territoriale. Evidencat, statistikat mungonin. Kishim një ligj për pjesën tranzitore, para se të miratohej në 139/2015 ligji për veçëverisin vendore, për mënyrën se si do transferoheshin kompetencat. Kishte disa paqartësira, por ishte shumë e vështirë sepse nuk e dinim, nuk e kishim identifikuar terrenin. Pra stafet në të cilat do bashkoheshin në atë kohë, ishte shumë e vështirë të dinim se cilat nga personat punojësi do të rrinin, do të qëndronin. Dhe ishte akoma më e vështirë për t'ju dhënë motivim punojësve që të përmbyllin procesin e bashkimit. Pra, një punojës në një ish komun, do të duhej të dinte në fillim nëse do të vazhdon të punonte, që të dorëzon të dokumentacionin, mbajmën që disa financier nuk e kanë dorëzuar fare dokumentacionin financiar të ish komunave. Pra, ish komunat ju nuk dini se çfarë kishin inventar, se sa cilat ishin detyrimet, sepse ishte shumë e paqartë, në fakt nuk e dinë se në bashkitë e tjera ka ndodhur, ishte shumë e paqartë se cilët nga stafet do të qëndronin, sepse mbajmën që në atë kohë shumica e punojësve kishin përfituar statusin për efekt ligjit, por në punësin civil, dhe automatikisht do të bëheshin procedurat për ato stafet që do të rrinin dhe ato që do të largoheshin. Kjo mendoj që ishte vështirësia e parë. Unë duke qenë se isha financiere, së bashku me kolegën time që ishte përgjegjëse e financave, munduam të identifikonim dhe të nxirrnim
nuk e di, dhe me thonë, zgjidhjen të jepnim. U munduam të mbyllim ato bilancët dhe më vonë kaluam tek identifikimi problematikave emergjente. Ishte në atë kohë fillimi vitit 3 shkollor, shtatori 2015-ës, dhe mbaj mend që vetëm një ish komun kishte siguruar druzjari, kishte mbaruar procedurat e lyerjeve. E do tjetë ju akoma nuk kishin as druzjari, as gjë? Nuk kishin as gjë dhe as procedura të realizuara për këtë qëllim. Pra fillon të viti ri shkollor të pa përgatitur për as gjë dhe nuk kishim as kohë për të realizuar procedurat e prokurimit publik. Ka qenë një situatë me të vërtet shumë e vështirë. Nëntësia shqiptare është të shkuara të haruar, pa kaloj, iku tani. Tani, si e shoh sot, vërtet reforma administrative territoriale kishte skeptikët e vetë, dhe nuk është të thënë që një reform të ketë gjithmonë anët e saj pozitive, dhe vetëm për pozitive, gjithmonë do të ketë ato të meta që në vazhdim do të rregullohen, besoj se edhe Voltana është dakord me mua në këtë aspekt. Por atë pritshmërinë e madhe që do të shkonin të gjitha shërbimet, në momentin që do të bashkohesh me një bashki, do të shkonin tek të gjithë qytetarët, sado larg që të ishin, kjo besoj se nuk ndodhi. Dhe ka mundësi që të mos ketë ndodhur në të gjitha bashkitë. Nuk po flas për Bashkinë e Tiranës se i ka këtu rreth rrotull. Ta theksojmë, pra, synimi ishte që të ofroheshin më mirë shërbime. Synimi mendoj, domethënë qëllimi kryesor i reformës ka qenë që të shkonin tek qytetari në njësinë më të largët, pra ofrimi i shërbimit, ndoshta me një standard të caktuar. Tani ju mendoni që nuk është arritur kjo objektiv i madh kryesor? Nuk besoj se është arritur. Edhe pse jemi munduar, mbaj mend që në menaxhimin e mbetjeve nuk njihet si koncept paktën. Ofrohej një shërbim i caktuar në qytet, edhe pse ne kemi bashkëpunuar edhe me DLDP-n për pjesën financiare, edhe pse ka patur edhe një pjesë të transfertës për të ardhur edhe në bashki. Një pyetje që e tha pak Voltana pak më parë, pjesë e procesit të reformës territoriale ka qenë edhe borxhet e trashëguara. Nuk e di bashkia Dibër nëse ka pasur të problem, bashkia juaj dhe bashkia juaj Voltana, dhe si ka penguar në pikërisht në objektivat që ka pasur. Më kujtove situatën e fundit të miratimit të buxhetit në Bashkinë Dibër, duke qenë se u bë shumë kohë që e ndjek edhe nga ana financiare dhe nga ana e shërbimeve publike, mbaj mend që janë trashëguar shumë borxhe, një kontratë që merr një pjesë të konsiderueshme të buxhetit të bashkisë akoma edhe sot, e cila është fituar me vendim gjyqësor, procedura të largimit të punonjësve, ndoshta jo me mënyrën më të duhur, po këto vendime gjyqësore të trashëguara dhe ato që janë ekzistuese, po marrin një pjesë të konsiderueshme të buxhetit, e cila mund të shkojë në shërbim të qytetarëve, mund të shkojë në investime apo në përmirësimin e cilësisë së shërbimit në ndonjë nga fshatrat që kemi. Pra ju pengon realisht të vendimet të mëparshme dhe të trashëguara. Patjetër që po, detyrimet të mëparshme kanë qenë një problem shumë i madh, dhe këto nuk është se u mbulua nga transferta që erdhin 2015, nuk e di se si kanë ndodhur. Është evidentuar dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar faktikisht, për sa i përket borxheve që ka pasur. Nuk e di se ura vajgërore ka të njëjtën situatë. Jo, ura vajgërore nuk ka qenë barca në një borxh të madh në buxhetin e saj. Gjithsesi ajo që desha të theksoj unë sot, që roli i administratorit dhe stafit të tij mbështetës apo kapaciteteve është një rol kryesor në menaxhimin e të ardhurave dhe shpenzimeve në një bashki. Qysh në kryet herës në detyrën time, përveç problematikave të shumta që kishte edhe VKM-ja që doli për transferimin e drejtave dhe detyrimeve të ish komunave në Bashkinë e Re, sepse ajo ka kohën e vet, gjithsesi çdo problematik e ka zgjidhjen e saj ligjore, ashtu siç e tha dhe zonjusha, që në fundit ne jemi aty për t'i dhënë një zgjidhje. Qysh në kryet herës, ajo që më erdhi në mendje ka qenë si ta bëjmë ne që të kemi një database të saktë, se duke u nisur nga të dhënat, ne do të nxjerrim një output më të mirë gjithmonë, këto dhëna do të na ndihmojnë që të gjejmë rrugën e drejtë. Bashkia Ura Vajgërore, edhe pse një bashki e vogël, mori njërsi të guximshme, e cila kishte bënte me ngritjen e një sistemi digital të integruar të shërbimeve në Urën Vajgërore, dhe pse për shumë kjo duket një iniciativë shumë e guximshme, unë them që ne kemi bërë gjën e duhur, kemi ngritur me përpjekjen tonë 10 module të integruara me njëri tjetrën që na bëjnë që ta kemi ne bashkinë tonë në një dorë. Kuptoj, po kjo është pjesë. Po kjo na ndihmon edhe në menaxhimin dhe përmirësimin e cilësisë së shërbimeve. Kjo është e vërtet, pra ju përmirëson menaxhimin e brendshëm të bashkisë, pa ofron shërbim më i mirë qytetarëve. 174 raporte nga cilat ne do të nisemi për të marrë një output. Pro kjo ndikon direkt edhe tek qytetarët tanë për të pasur një akses në bashki, lidhe dhe jo vetëm me transparencën, por edhe marrjen në kohë të përgjigjeve për ankesat dhe kërkesat e tyre që ata kanë, duke dhënë një përgjigje edhe faktit që këto shërbime shkojnë edhe në qytetarin e fundit.
Në base shumë bashki të ndryshme kanë profilet e tyre të ndryshme, Bashkia Ura Vajgurore me një sipërfaqe paka shumë 150 km2 mundson aksesin në çdo cep të kësaj bashkie duke ofruar ato shërbime me cilësi. Marrim rastin e mirëmbajtjes së shkollave. Bashkia Ura Vajgurore ka arritur të ndërhyjë në 17 shkolla nga 21 shkolla që ka gjithsej në territorin e saj, duke ofruar mirëmbajtjen edhe ngrohjen me dru zjarri të çdo shkolle apo kopshti dhe kemi arritur të ngrejmë 10 kopshte të reja në këto 3 vjet. Në bazë të një plani apo buxheti afatmesëm rigoroz, duke investuar në arsimin parashkollor edhe në parauniversitar, duke para të si një nga shtyllat e zhvillimit të qëndrueshëm. Jo vetëm në bashki, po duke qenë se e para të edhe në kontekstin rajonal. Përmirësimet të dukshme dhe që je kemi ofruar edhe qytetarit ka qenë edhe në sistemin e kanalit Vaditës dhe Ujitës. Ne jemi një nga bashkit me potencial bujqësor zhvillimi dhe që shquhemi për eksporte në këtë fush dhe kemi kushtuar qysh në kryet e erës edhe pse mund të mos kemi pasur në vitin 2015 në një fond special për ujitjen dhe kullimin. Nga të ardhurat tona kemi menduar se duke u fokusuar në këtë funksion përgjegjësie që ne kemi të bëjmë një punë të mirë që mos të kemi më përmbytje të fermerëve tanë nga 2015, pas 2015-ës, do më thëmë përmbytjet e fundit kanë qenë në shtator të 2015-ës, pas këtij shtatori nuk ka ndodhur më përmbytje të fermerëve, kemi pasur 0 hektar tokë të përmbytur. Ka bërë dhe një mision tjetër para rreth disa javësh ku thonë që qytetarët që jetonin ish komunat të mëparshme thonë që tashmë ne jemi të harruar nga bashkia qendrore, jo specifikisht për ndonjë bashki, por që thonë që ne tashmë nuk vijsh më shërbimet afër nesh, po janë më larg se më përpara. Dhe është një pyetje ndoshta për të thënë që a do të decentralizuar edhe pushtetin brenda bashkive, kuptimi që administratorët kanë edhe më shumë pushtet dhe financim financat e tyre, Voltana. Mendoj që po, përgjigjja ime mendoj që po, por nuk mund të ndodhte kjo brenda 4 viteve. Ne kemi filluar në fakt të eksperimentojmë tani, duhet ta quaj eksperimentim sepse në kuadrin e kompetencave ligji përcakton, cilat janë detyrimet edhe përgjegjësitë e kryetarit, administratorit, të nëpunësit, përgjegjësit e me radhë, ka një rregullim në këtë aspekt, edhe përgjithsisht bashkitë e kanë bë, por në kuadër të administrimit lokal, administratorët, por edhe stafet lokale aty, më së shumë të japin shërbimet direkte, që do të thotë, jo vetëm ato shërbimet e zyrave me një ndalesë, në Shkodër kemi në çdo njësi, jemi ndër bashkitë, në fakt e vetja ndoshta bashki që ka një sistem të qëndrueshëm tashmë të shërbimit të zyrave me një ndalesë. Kemi filluar një eksperiencë shumë mirë, në fakt, me kooperacionin zviceran. Shumë vite përpara në Dajqa e morëm atë eksperiencë e bëm, në fakt, pjesë të tonën dhe kemi arritur që ta kemi në funksion. Është marrë një shembull, si shembull edhe nga niveli qeveritar, kombëtar, për ta përhapur në bashkitë e tjera, në të gjithë Shqipërinë. Domethënë është një shembull pozitiv, por kjo nuk mjafton. Ato merren edhe me në fillim ne i dham kompetencat e para të planifikimit, pra për të zgjedhur cilat rrugë do të bëhen, tek cilat kanale kulluese duhet të ndërhyjet e me radhë, sepse duhet ta marrësh nga se nuk e ke të dhënën, po duhet të bësh një diskutim atje në nivelin lokal dhe kush ta bëj. Ata administrator, ata këshilltar, ata njerëz që janë kryetarët e fshatrave, gratë që vështirësisht kanë marrë pjesë, po kanë filluar tashmë, janë më aktive, sepse ne kemi dashur sidomos në atë bashki ku ka pasur kryetare bashkie, unë e vë re që ka pasur më shumë angazhim nga ato për t'i bërë të mundur që të angazhohen gratë edhe të fshatit edhe të qytetit, për të dhënë një mendim dhe mendoj që këto kanë qenë eksperienca të mira. Dhe tani ajo që kemi realizuar në vitin 2018 dhe në vitin 2019 është fakti që jo vetëm planifikimi, jo vetëm pjesa e monitorimit, por edhe pjesa e ekzekutimit. Për shembull, të marrim pjesë në procedurën e prokurimit apo të tenderimit për shërbime dhe për investime. Ndërkohë që më përpara bënte drejtoria nën kryetari, tani në Bashkinë Shkodër ka filluar që në çdo territor, domethënë jap të gjithë ciklin e menaxhimit të projektit. Që në fakt mendoj jep më shumë kompetencë, më shumë autoritet, më shumë përgjegjësi pikërisht atij nivelit vendor që është administratori, por nga ana tjetër është përgjithsisht edhe ballafaqim. Kuptoj që sistemi kontrollit duhet të jetë më i mirë. Edhe në këtë rast tani ne kemi filluar të po themi të shtojmë, sepse duke deleguar, duke decentralizuar edhe aty punën, ka nevojë leadershipi në këtë rast të ketë një sistem kontrolli. Është i vështirë, është interesant, është sfidues menaxhimi në nivelin vendor, është ndryshe, e prek me dorë, është i bukur, është aq edhe problematik. Unë mendoj që ka territore që nuk ofrohet shërbim. Nuk flasim për
për të gjitha shërbimet. Pavarësisht vullnetit tuaj të mirë, është nuk mjaftoj. Tani, unë kam trashëguar në Shkodër 80% të territorit pa sistem ujit pishëm. A mund të bëj bashkia Shkodër me paratë e saja të gjithë rritin ujit pishëm në një territor 50 herë më të madh? Duke që është funksioni i deleguar tek ju apo? Është e pamundur. Domethënë kjo nuk bëhet. Dhe, t'ju them të drejtën, është hera e parë që një nivelin lokal, dikur ne ujësjellcat bëheshin ose nga fondet qeveritare ose nga fondet ndërkombëtare. Në bashkinë Shkodër ne s'kemi pasur as fondet qeveritare as fondet ndërkombëtare. Për këto 4 vite për ujin e pishëm. Dhe kemi filluar të ndërtojmë ujësjellca vetë. Më tregoni një rast në Shqipëri që po them bashkia, ndoshta bashkia këtu në qendër në Tiranë mund të arrijë, por në bashkitë e tjera shumë e vështirë që të arrijnë me fondet e veta të investojnë dhe të bëjnë ujësjellca për zonat të tëra. Kemi filluar ne në zonë informale në qytet, kemi filluar tani në 5 fshatra, në një zonë që s'ka fare ujë të pishëm. Do të thonë ne po fillojmë të investojmë, tani po planifikojmë në Livave, që është një zonë prapë informale në Shkodër për të dërguar ujin e pishëm dhe projektojmë atje. Pra që do të thotë që do të ndërmarrësh vetë, sepse nuk pret koha dhe nuk ke nevojë dhe ka nevojë dhe ka kërkesë. Kuptoj që është sfidë shumë e madhe, mendoj që administrimi i mirë me eficiencë, e ndoshta në këtë aspekt do të ftoja të gjithë ato dhe donatorët në fakt që mbështesin pushtetin lokal, mbase mund bënin edhe një analizë. Që do të thotë, ndoshta më përpara në bashkinë Shkodër, në bashkinë Ujërës Vajguror, në bashkinë Dibrës, në bashkitë tona, të njëjtat fonde me të njëjtat fonde sa bëhej dhe sa bëhet sot. Ka ndryshuar edhe një mentalitet në fakt menaxhim, nëse më përpara ne diskutonim në nivelin lokal, unë kam qenë kryetar bashkie para shumë vitesh, ne diskutonim sa para kemi edhe si po e shpenzojmë. Vetëm kaq. Tani ka filluar të mendojmë ndryshe, me çfarë duam të bëjmë. Dhe çfarë duam të bëjmë? Si bëhet lidhja me qytetarët? Këshillat bashkiake për shkakun, sa përfaqësues janë realisht të interesave të vullnetit të popullit ose qytetarëve, ngritjes shqetësimeve, edhe sa është lidhja direkte në përfaqësimin pikërisht të gruave të interesit në këtë pjesë? Në bashkinë Shkodër ne kemi nga gjithë secili territor përfaqësi, gra dhe burra dhe mendoj që sigurisht kjo mund të jetë më rregulluar sepse nuk vehet e njëjta gjë në të gjitha bashkitë e tjera. Pse këtu stafi më ankohej që pse kemi marrë ose pse ka shumë gra merren me qeverisjen vendore, ndërkohë që ka shumë gra që merren me shqyrtje. Kështu duket në këtë tavolinë sikur jeni ju mazhoranca, pa është e vërtetë. Më në fund. Jo, ne sa e vështirë është realisht? Besoj se me Voltanën ndajmë të njëjtin mendim që sa sfiduese është të jesh në krye. Duken pak të brishta në fakt, ato janë si qesja e çajit, nuk dihet sa të forta janë derisa futen ato ujin e nxehtë. Sepse përballen me sfidat dhe kërkojnë të arrijnë gjërat dhe objektivat që ato i vënë vetes me shumë përkushtim. Në fakt, unë jam nga ato që mendoj që gjinia apo femra apo gjinia mashkullore nuk ndikojnë shumë në performancë. Të tjera janë ato, vlerat, atributet që sjell secili nga ne në menaxhimin jo vetëm të qeverisjes vendore, po në çdo fushë jetës. Është e vërtetë që në këshillat bashkiak apo edhe në institucione të tjera qendrore dhe vendore ka pasur pjesëmarrje më të lartë të gjinisë femërore në këto institucione. Kjo duhet parë me pozitivitet, sepse në fund të fundit çdo shtresë shoqërore duhet të jetë e përfaqësuar. Parë në këtë këndvështrim, edhe vetë reforma territoriale administrative e kërkonte një sfidë të tillë. Po jo kudo ndodh ashtu, Ne kemi për shembull në shumë bashki s'ka përfaqësim nga territore. Jo kudo është njësoj. Domethënë sistemi ka një problem këtu. Administratore nuk ka për shembull, shumë pak. Femra, po. Ska administratore femra. Vetëm që janë të zgjedhura direkte janë vetëm kryetari i bashkisë ose antari i këshillit, po administratori. Arsyeja është që po, por kam rritur numrin e drejtoreve dhe të drejtueseve të institucioneve të varësisë. Kam kërkuar shumë që të kem administratore, por në zonat rurale është goxha vështirë. Besoj se një femër në zonat rurale do ishte më mirë një administratorëve femër për vetë faktin që nuk është kompromiseve. Për mua do të ishte shumë më mirë, që kërkon të bërë gjërat në vendin e vet dhe për cilë atë mesazhin në qendër. Është krejt e vërtet, me gratë punohet shumë mirë, jo se me burrat punohet mirë, por nga njëherë sikur gjen edhe gjuhën e përbashkët shpesh, edhe për çështje që kanë rëndësi, sidomos për kopshtet e për çertet e për probleme direkt të familjeve. Janë më të ndjeshme, por megjithatë arrin ta superosh edhe mendoj që duhet të gjehet një balancë, mjafton edhe një përfaqësim edhe në nivel drejtuesish atje, për ta bërë të mundur dhe kjo balancohet pastaj.
Sigurisht, në rastin më të mirë, ekziston, ka domosdoshmëri për përfaqësim gjinor më të mirë, por janë bërë hapa pozitiv, mendoj në këtë drejtim. Pak në këtë tryesa shërben pikërisht si imazh të mirë, se sa fuqi keni dhe sa optimizëm jepni shoqërisë të pjesë. Po ndërkohë te kjo pjesa e pritshmërive dhe ndoshta do ta ndaj me Kosovën dhe në eksperiencën tuaj. Si janë pritshmëritë e qytetarëve për shërbime dhe si është realiteti? Pra, se të gjithë presin që duket sikur mungon vullneti për shumë për shërbime pse nuk kryen. Ndërkohë si është realiteti? Realiteti është që në fakt shërbimet nuk kanë shkuar, siç e thash, tek qytetarët. Dhe keni shumë të drejtë për atë ankesën që kanë bërë disa nga banorët e ish komunave në zonat e largëta. Jo sepse mungon dëshira apo vullneti ndonjë kryetari bashkie që t'i bëj të kënaqur qytetarët dhe rrjedhimisht votuesit e tij. Nuk besoj se ka ndonjë kryetar bashkie që nuk dëshiron ta bëj këtë. Por janë disa pengesa financiare në rast parë dhe infrastrukturore. Kur mungon një rrugë për të vajtur me makinë normale, si mund të shkosh me makinë teknologjike për të rrequr mbetjet atje. Do thonë, është pengesa e parë. Normalisht edhe financimet në sektor të ndryshëm janë të kufizuara. Pastaj ka dhe prioritete, nuk mund të lesh ngrohjen në objekte shkollore paralizuar dhe të çosh, ku diun, kazan, mbeturinash në një njësi shumë të largët ku ti pastaj nuk mundesh dot të shkosh ti marrësh për arsye të infrastrukturës. Pra fillojnë e lidhen disa gjëra. Dhe këto janë prej pamundësisë financiare, jo prej mungesës së dëshirës apo vullnetit të kryetarëve të bashkive. Ka transferta, siç e tha edhe kryetaria e Bashkisë Urës Vajgurore, duhet që kryetarët e bashkive të mendojnë shumë seriozisht për mbledhjen e tarifave, sepse shumica e shërbimeve duhet të financohen prej tarifave. Ngelet pastaj problematika e subvencionimit të standardit minimal, nuk e di nëse është diskutuar standardi minimal i shërbimit. Vullneti respektimit ligjit, se ligji është i barabartë për gjithë teorikisht. Është pak edhe, fillimisht fillon me pjesën e vendosjes tarifës në përputhje me koston. Pra, as ta shkushton, nuk vendosen tarifa, sepse ka dhe një liri antarët e Këshillit Bashkiak, vendimarrja e Këshillit Bashkiak, fillon që këtu. Pra, kanë të drejtë që të ulin. Vendosen më të ulta se që janë të nevojshme për të kryer shërbime. Dhe normalisht e diferenca e shërbimit do të mbulohet nga një fond tjetër, që në rastin konkret në bashki janë nga transfertat, që ngelen shumë pak fonde për investime kapitale për gjatë viteve. Besoj se ndajmë të njëjtin mendim me këtë. Kështu që për pjesën e hapësirave të gjelbërta, për pjesën e menaxhimit të mbetjeve, për pjesën e ndritshmit publik, to të gjitha normalisht duhet të mbulohen nga tarifat në pjesën ideale, ashtu siç e koncepton ligji shqiptar. Ndërkohë që ne e mbulojmë shumë pak. Të gjitha bashkitë mbulojnë shumë pak. Sidomos për një bashkinë Dibër, që është bashkitë ose zonat e varfra duhet të mbajmë në konsideratë dhe nivelin e jetesës, përjashtimet që mund të bëhen për kategori të ndryshme në rastin e bashkisë Dibër këtë vit janë përjashtuar familjet me ndihmë ekonomike, sepse çuditërisht ato ishin familjet që paguanin, ishin më të rregullta që paguanin. Sepse përfitojnë nga tjetër. Sepse kërkonin atë ndihmën ekonomike dhe ndjeshin të obliguar kundrejt bashkisë për të bërë atë pagesën simbolike. Këtë vit ato janë përjashtuar. Do shohim se si do performojnë qytetarët, se ashtu sikurse edhe ju e bët pyetjen, qytetarët presin gjithmonë më tepër. Edhe sot në prezantimin që bëm, më troqe vëmendjen një prezantim me një kolege që tha teknologjia po ecën shumë më shpejt se sa administrata publike. Administrata publike po përton, po e them kështu, po përton të emancipohet dhe të shkojnë brapa teknologjisë të ofrojë shërbime qytetarëve. Më fal para se të kaloj tek ju. Sa shumë të papunëve në Dibër dhe sa mund të ndihmoni ju pikërisht ato që ata ndihmë ekonomike, pjesa e ashtu është? Është jetësuese. Papunësia në zonën e Dibër, do të thonë Bashkia e Dibrës dhe Bashkia e Kukësit janë ndër bashkitë të cilat janë të prekur më shumë nga papunësia. Kanë edhe numrin e të rinjve më të lartë në fakt, e cila i çon edhe drejt emigracionit pastaj. Ndoshta investimet dhe ato mungesën e zhvillimit ekonomik në zonën e tyre i detyron që të largohen. Shpresojmë që me përfundimin e rrugës Arbrit, rrugës shpresuar nga Dibranët. Sa keni për strehim social nëse keni si informacion? Për strehim social ka rreth 7 vite që nuk ka. Nuk ka investime për strehim social, me sa di? Në Shkodër, as në Shkodër nuk ka për investime duket se për 2012 s'ka qenë e fundit. Në strehim, ne kemi përfituar ndonjë projekt të voskël që lidhet ndoshta me ndonjë rregullim të ndonjë shtëpie, sidomos për ato grupet vulnerabël që kanë nevojë, por
Përgjithsisht investimet kanë munguar në aspektin e kur bëhet fjalë për strahimin, është një funksion fakt që duhet ushtrohet nga bashkitë. Unë mendoj që është një funksion që nuk është decentralizuar, është diçka që ushtrohet nga Ministria e Financave tani, dikur ishte Ministria e Shërbimit Social. Tani nga Ministria e Financave dhe gati nuk bëhet fare, me sa shohim. Është një funksion që ju doni të kërkoni që mund të shërbej, pikërisht se ju edhe njihni realitetin më mirë, dini se ku janë nevojat. Është me ligje. Funksion është të bashkive me ligje. Me ligje është të bashkive, po dhe duhet financohet nga, duhet të jepet mundësia që ta bashkive që ta bëjnë. Por nuk, për këtë funksion sigurisht nuk marrim fondet e destinuara për këtë, e kuptohet që atë çfarë arrim të bëjmë, e bëjmë me fondet tona, por imagjinoni tani me fondet tona do thotë, e di çfarë janë fondet tona? Janë fondet që marrim nga qytetarët, janë fondet e taksave dhe tarifave për shërbimet, e kuptohet që jo gjithmonë mund t'ia ngarkosh gjithçka qytetarit, kur ballafaqohesh edhe me atë vështirësinë ekonomike, kuptohet që është shumë e vështirë. Në fakt, në ligjin e ri për strahimin social gjejmë zgjidhje disa nga këto problematika. Gjejmë, po janë shumë pak. Në lidhje me përqindjen që i lihet investitorit të një pallati. Ne deri tani nuk kemi pasur mundësi që të japim edhe leje ndërtimi. Ne bëm planet strategjike, bëm edhe planet urbane, tani po bëjmë PDV-t, pra planet e detajuara vendohemi shumë larg. Edhe pjesa që mund ta financojë bashkia dikë të pastre për pagesën e qirave, ne kemi aplikuar këtë në bashkinë tonë, në rastet e kërkesave që në fakt janë të pakta për stres sociale, kemi aplikuar dhënien e qirave personave që kanë nevojë për të, duke rregulluar këtë pjesë. Po janë nga fondet tona, sigurisht. Pra ne marrim nga fondet tona. Këtë po them. Pra nuk është se kemi diçka që nuk është një funksion që mbështetet, është një funksion i ri, por nuk është një funksion që mbështetet. Gjithsesi ligji i ri rregullon disa nga këto. Me ligji e rregullon, nuk duhem të bëjmë politikë. Unë s'jam këtu për bëj pa politikë. Nuk e dua, po evitoj këtë. Duke qenë pjesë e këshillave konsultative, për të vazhduar, unë mendoj që nevoja është shumë e madhe që për atë që bëjnë bashkitë në nivelin lokal, që është një sfidë e jashtëzakonshme, të gjithë kryetarët e bashkive dhe stafet punojnë jashtë të gjitha normave të orareve të punës e me rrallë. Pjesë e përshpërive të publikut, Voltana. Me eficiencë ato para që kanë dispozicion, edhe nuk mjafton. Pjesë e përshpërive të publikut me realitetsirë, sepse kam përshtypjen që janë gjë përshpëria e publikut ka qenë dhe është shumë e madhe. Që do të thotë ata presin, sidomos në fillim nga reforma, viti parë ka qenë i tmerrshëm. Të gjithë prisin që të zgjidhej menjëherë. Po nuk ndodh se nuk ka se si të ndodh, domethënë. Ose duhet të shumë fishohen parat, ose duhet të arrish të mbledhësh dhe të ke një performancë ekselente që s'mund ta kesh nga bardha në të zezë, nga e zeza në të bardhë. Është e pamundur, domethënë. Dhe do të bësh hapa avash. E kuptoj që pritshmëria e njerëzve është shumë e madhe, sepse thash ata presin sepse ndoshta ata kanë pritur shumë. Është edhe tjetra. Ne kemi territorë që s'kan pasur fare, për shembull ujë, ne kemi territorë që s'kan kullim, ne kemi edhe hajde të gjesh rradhën. Nga një rradhë është shumë e vështirë, e ti vësh prioritetin është shumë e vështirë. Diskutimet më të mëdha në nivelin lokal bëhet për prioritet. Ka një këndvështrim të ndryshëm. Administrata publike ka perceptimin që pritshmëritë e qytetarëve janë shumë të larta në lidhje me ofrimin e shërbimeve publike. Ka një disbalancë midis pritshmërisë reale të qytetarëve. Në fakt, nga raporti që është bërë për herë të parë nga projekti Start 2-shi, në lidhje me performancën e qeverisjes vendore në tërësi në Republikën e Shqipërisë, edhe pse ajo mund të ketë ato problematikat e veta, se është bërë një monitorim në gati 20 bashki, me sa më kujtohet, pritshmëria i kapte të 71 pikët, pra ishte më e lartë se mesatarja. Patjetër që ka shumë për të bërë, ajo që gjende, domethënë, një pritshmëri të ulët nën mesataren kishte pjesa e infrastrukturës rrugore, është e vërtetë që mirëmbajtja e rrugëve rurale është një sfidë për gjithë kryetarët e bashkive, sepse edhe përveç faktit që fondi nuk mjafton, po kilometrat janë pa fund, ne duhet bëjmë përpjekjen tonë atë çka tha edhe vajza që mbulon shërbimet, duke bërë të mundur që nëpërmjet hapësirave që na jep ligji, edhe ligji për financat vendore, i cili ka aplikuar për të parë edhe metodikat se si ne mund të bëjmë të mundur rritjen e të ardhurave tonave, duke aplikuar edhe tarifa ose taksat përkohshme për një funksion në të cilin ne kemi për vështirësi dhe për të rritur cilësinë e këtij shërbimi në këtë funksion, si rasti i rrugëve rurale, duke pasur parasysh këtë objektiv dhe sfidë të bëjmë më të mirën për të përmirësuar edhe për të rritur pritshmëritë e banorëve që ne përfaqësojmë. Okej, pra pikërisht që tha ty, pritshmëria më të lartë se sa mesatarja e vendit të Bashkimit Evropian, ishte? Jo, se sa mesatarja në pikë, domethënë
rezulton Ase të për shumë tjerët, për 100 pikë, mesatari është 50 pikë, dhe në rastin e rrugëve rurale apo infrastrukturës rrugore është me ullët se 50 pikë. Pritshmëria pra nuk kurse, për rastet të disa funksioneve të tjera është 71 pikë në të gjitha këto mesatarisht. Ka disa funksione që janë nën mesatari. Për një gjë bjem dakord që të gjithë keni nevojë për më shumë financim apo jo? Sigurisht. Ka diskutim. Të majtë të djatë, të njësoj. Edhe ne kemi nevojë për financim, kështu ndjekim reklamë dhe pas reklamave do shohim një mini dokumentar 5 minuta për sa i përket pikërisht eksperiencave të ndryshme për decentralizimin dhe si ka qenë gjithë procesi i ofrimit të shërbimeve në nivel vendor. Reklama dhe më pas mini dokumentarin. These people from the LDP, they have such a good working culture. They want to succeed, to have success, to bring things forward. And then my task was to bring in experiences, concepts from outside, so good practices. And together, also, I would say, over the long time, trust was built up. Things are moving, progress was made step by step. This is very motivating. Ajo çfarë karakterizon programin e LDP-s është pikërisht vërtetësia, mënyra direkte e drejt për drejt, reale e mbështetjes, me dijen më të mirë, teknike dhe shkencore, por nga ana tjetër, edhe me krijimin e modeleve më të mira të cilat janë pilotuar tek bashkitë me të cilat DLDP ka punuar, e që sot bashkitë i kanë marrë të modele dhe po përpiqen që të ndërtojnë mbi to eksperienca për zhvillimin më të mirë të komuniteteve të tyre. Konceptin bazë mbi të cilin ne ngritëm gjithë reformën administrative e territoriale e kemi marrë pikërisht nga projekti zviceran DLDP. Dhe është ai i krijimit të zonave funksionale. Një ushtrim që DLDP-ja kishte filluar ta bënte në Shqipëri, në disa rajone, bashki të Shqipërisë, dhe ne këtë koncept e morëm dhe shtrim dhe bëm një ushtrim për gjithë Shqipërinë. Qofse sot Shqipëria ka një ndarje të re administrative territoriale, kjo i dedikohet në një masë të rëndësishme edhe projektit DLDP. Aktiviteti më intensiv dhe më i dobishëm ka qenë kryesisht pas reformës administrative territoriale, ku në aspektin financiar ka imponuar dhe ka ndikuar edhe tek ndryshimi i gjithë skemës së financimit të pushtetit vendor, duke filluar nga përgatitja për një ligj për financat vendore dhe duke vazhduar me kompletimin e këtij ligji dhe që është më e rëndësishmja, ajo ka dhënë një kontribut shumë të çmuar në transmetimin e këtyre njerive kryesisht dhe tërësisht tek zgjedhjet vendore dhe kryesisht te menaxherët e financave të pushtetit vendor. DLDP-ja ka dhënë një ndihmë shumë të rëndësishme pra për rritjen e kapaciteteve pranë pushtetit lokal dhe kjo rritje kapacitetesh ka sjell në qëndrueshmërinë e administratës. Në kohën kur mbeti të bërë një prioritet për Shqipërinë, në paktën 10 vjeçare në fund, DLDP-ja ka qenë një vetmi organizëm, program apo institucion që i ka mbajtur gjallë sektorin dhe gjitha dimensionet i qendror, vendor, si në nivel njerëzor, ashtu në nivel rezultatesh të prekshme në terren. Futja e DLDP-s me programin e ri për ne ishte shumë pozitive, sepse mund ta kryesoj edhe në garat e atletikës, ku futet një sprintier të japin një shtys një garistit që të shpejtojnë në qik hapin të mërrin rezultate pozitive. Ky lloj bashkëpunimi dhe ky lloj rrjeti në të gjithë Shqipërinë, por kryesisht në Shqipërinë e Veriut dhe bashkëpunimi me qytetin e Durrësit, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për të gjitha këto gra dhe vajza që kanë vendosur që përveç kontributit që japin në profesionin e tyre, të japin dhe kontributin në politikë. Sot ka ardhur koha që të flasim jo vetëm për numra në lidhje me përfaqësimin gjinor, sa gra dhe burra marrin pjesë në qeverisjen qoftë lokale ashtu dhe qendrore,
por për të folur më tepër për kontributet e secilës. Besoj fuqimisht aleancat e tilla, bashkimet e tilla, shërbejnë jo vetëm për ndarjen e eksperiencave, por japin një domethënie të vërtetë në lidhje me identifikimin e problemeve dhe diskutimin të gjetjes së alternativa. Bëhesh fjalë për të garantuar shërbime administrative në të gjitha njësitë administrative të bashkive në kushtet kur disa reforma në të njëjtën kohë vijojnë. Parashikuam dhe përdhum zgjidhje për çdo njërin nga këto ndryshime në mënyrë të tillë që t'i përgjigjeshim ndryshimeve në një sistem që ishte funksional duke ofruar shërbime të qytetarët në çështjet ditësh. Thanks to the LDP, changed in the municipality is that citizens were involved in decision making, but also in information sharing. The LDP, I think, has changed tremendously the service delivery to citizens. In maybe the most important area to mention is the waste sector, because they have not only improved the management, but really the waste collection, and I think that's what citizens feel. Another aspect is the one-stop shop that has improved drastically the Të jemi kthyer në studi pra siç pamë eksperienca të ndryshme dhe këndvështrime të ndryshme për sa i përket pikërisht funksioneve që do t'i ofrojmë më mirë qytetarëve dhe Ertan nga eksperienca të paktën edhe në Kosovë, sa e dobishme është pikërisht për asistenca e huaj që pak më parë se si në Shqipëri, si në Kosovë, eksperienca e shteteve mungon pikërisht për këto funksione të reja të shekullit të ri në një farë mënyrë. Asistenca normalisht është e mirëseardhur gjithmonë. Kjo shkon pa u pyetur si thua. Po, mirë po është një çështje që duhet të patur kujdes, sepse kjo asistencë është e menduar për të ofruar ndihmë për të zgjidhur probleme dhe duhet përfituar nga ajo maksimalisht. Mirë po në anën tjetër nuk duhet krijuar varësi nga ajo asistencë. Dhe shumë shpesh shohim, jo vetëm këtu, po flasim në nivel botror, asistenca din shumë shpesh të krijojë varësi dhe shumë shpesh po ashtu të krijojë probleme, të bëhet pjesë e problemit. Ta marrim një shembull. Derisa shumë prej projekteve ofrojnë asistencë, ofrojnë për shembull trajnime të ndryshme, dhe këto trajnime derisa me një anë janë shumë të dobishme, shumë të nevojshme, në anën tjetër mund të jenë edhe të lodhshme dhe që është më e keqja mund të jenë konkurruese me ato trajnimet që duhet t'i ofrojë vetë sistemi i shtetëror që ekziston në ato vende. Dhe kështu, derisa me një anë mundohet asistenca të ofrojë zgjidhje, në njëjtën kohë bëhet pjesë e problemit, sepse pamundson sistemin të veprojë dhe të ofrojë ato shërbime për cilat është krijuar. Pra, çka dua të them është se asistenca normalisht në vendet në zhvillim, në vendet e pazhvilluara, sidomos, është e mirëseardhur, është e domosdoshme, mirë po duhet patur shumë kujdes se si ato shfrytëzohen. Nuk duhet pranuar çdo asistencë që vije, sepse jo gjithmonë asistenca është e qelluar. Asistenca duhet jetë në përputhje me strategjitë dhe politika dhe nevojat vendore, sidomos duhet jetë reale me nevojat e pushtetit lokal, sepse përndryshe nuk do të ofrojë outputet apo rezultatet e kërkuara apo ato që janë të nevojshme. Shumë shpesh shohim dhe ka shumë literaturë të madhe në këtë fushë ku asistenca që është ofruar nuk është as afër nevojave të një lokaliteti, të një komuniteti. Pra, sepse shpesh ndodh që edhe zgjidhjet që ofrohen janë zgjidhje të një vendi tjetër, të gatshme, të cilat nuk janë rimenduar, nuk janë adaptuar në kontekstin vendor, për nevojat, specifike që ekzistojnë me një lokalitet. Prandaj, po e them që duhet shikuar me një sy shumë kritik, edhe vetë komuniteti donator e sheh këtë me sy kritik, dhe është normalisht gjithmonë në kërkim e sipër se si mund kjo të ndodhë. Dhe si mund të ndodhë kjo, në rastin më të mirë është që të ndodhë përmes sistemeve ekzistuese të shtetit cili përkrahët. Kam një pyetje të paktën tek pjesa e politikë bërjes, do të pyes si ju si nga jashtë për sa i përket çfarë ndodh në Shqipëri. Të paktën prezantimin soshëm u tha që në Zvicër për të bërë një ndryshim territorial administrativ ju deshën 13 vite për të arritur në një qytet me 40.000 banorë. Në Shqipëri u bëj një transformim i plot i gjithë funksioneve, teritorit dhe mënyrës se si administrojnë në 1 vit e gjysmë ose në 2 vjetë. Dhe
paktën në muajin e fundit u dhanë disa variante të hartave, shkonin nga 100 në 61 dhe më pak. Si ju duket? Shikoni, kjo është një krahasim i mirë po edhe këtu duhet patur kujdes konteksti. Zvicra është një shtet i etabluar me demokraci shumë të vjetër, me pjesëmarrje qytetarëve drejt për drejt më të zhvilluar në botë, dhe normalisht një krahasim i tillë është i mirë, po edhe duhet që të kujdesshëm në këtë drejtim. Sepse e femrave në pushtet vendore kishin 0. E kanë kush e ka zero? Kemi bërë në pyetje ku kemi qenë. Apo e drejta e grave për të votuar ka ndodhur shumë vonë në Zvicër, vitin 92 nëse nuk gaboj. 73. Kështu që, domethënë, duhet patur kujdes në krahasime sepse ato janë vendet e etabluara, ata kanë kohë për të menduar dhe për të analizuar shumë ma shumë krahasim me neve, sepse ne jemi shtete në zhvillim. Normalisht nuk kemi sistemet e etabluara, jemi gjithnjën në reforme sipër, reform pas reforme, nuk arrim mjaftueshëm të mësojmë nga reforma, të nxjerrim mësime dhe të shohim se cilat duhet të jenë hapat e ardhshëm, mirë po nxitojmë në reformat menjëherë të reja. Dhe nëse është edhe një term shumë interesant që përdoret, ne thojmë reforma të reja. Do thotë reform pas reforme pa u ndalur, pa bërë vlerësime dhe të parë se çka kemi bërë deri tash dhe cilat janë nevoja se çka duhet bërë në të ardhmen. Në politikë bërja asnjëherë nuk është ideale. Nëse edhe i marrim 30 vite për të analizuar, studiuar dhe pastaj të marrë një vendim, prap do të jetë vendim me gabime, me lëshime, prap do të jetë me opsione gjithmonë më të mira që kanë qenë në tavolinë, prandaj nuk duhet parë se si bardhëzi. Nuk do të thotë se një vendim i shpejt është i keq. Shumë shpesh ndodhin dhe një gjatë është detyrimisht i mirë. Shumë shpesh ndodhin që vendimet e shpejta përfundojnë me rezultate të mira. Po edhe e kundërta, ku vendimet e shpejta do të jenë shumë fatale. Përgjigja juaj. Ndërkohë, është një pyetje që vjen nga qytetarët. A mendon që njësitë vendore duhet të lihet më shumë menaxhimi i resurseve natyrore, minjerat, regjistrimi pasurive të padujshme ndoshta, si dhe shërbimeve të tjera, si edhe argëtimi i disa taksave të tjera përveç atyre që argëtohen sot. Kjo në kuadër të decentralizimit. Si mendon? Menaxhimi i asiteve? Po. Menaxhimi i asiteve ka një ligj. Burimeve natyrore, minjerave, regjistrimi pasurive. Duket se të minjerat edhe ka një diskutim për regjistrimin. Unë mund të marr shembullin e regjistrimit pasurive, ka pasur një diskutim në nivelin lokal për regjistrimin e tokës bujqësore, për shembull. Edhe në Bashkia e Shkodrës, për shembull, ne kemi bërë një propozim. Kemi një ndër vështirësi shumë të mëdha të menaxhimit të burimeve, që lidhet me menaxhimin e tokës. Është pikërisht mospasja e titujve të pronësisë për shumë nga fermerët që punojnë atje në kuadër të ndarjes së tokës, asaj reformës së ligjit të 7501, që vazhdon të jetë një problem që në fakt nuk i mundson atyre që përfitojnë fonde në kuadër të fondeve konkurruese që vënë në dispozicion për zhvillimin e bujqësisë. Edhe një ndër gjëra që duke pasur këtë presion shumë të madh nga të gjithë ata fermerë tek Bashkia e Shkodër, ne kemi angazhuar që të bëjmë punën tonë, por nga ana tjetër kemi institucione që ecin ngadalë. Edhe kjo është një ndër problemet në fakt që kemi gjithë ne pushteti lokal, se nuk na përgjigjen shpesh herë në kohën e duhur, që nga niveli kombëtar, ministrit, po edhe drejtoritë në nivelin, po themi, rajonal. Edhe një ndër gjëra që ne kemi propozuar është që a mund të regjistrojmë ne vetë ato titujt e pronësisë, se ne bëjmë, po themi, atë hamallëkun kur i thon për të gjithë bazën e informacionit që duhet për regjistrimin. Në fakt nuk është marrë një hap i tillë përsipër, apo sikurse kur menaxhon miniera do të marrësh atë ardhurën. Po kjo është pyetja normalisht. Apo do bëni ju për këtë gjë? Ne kemi nivuajmë nga përmbytjet, besart. Mund të thisha, ka qenë një kërkesë prap tjetër, që ne mirë se vuajmë nga përmbytjet, po ka mundësi që të marrim nga ajo ardhura që merr shteti nga shitja e energjisë elektrike në hidrocentralet në kaskadën e lumit Drin? Se është po flasim për menaxhimin e burimeve. Kostot e kemi neve ndërkohë që smarim. Dhe keni parasysh që prodhimi i energjisë ka peshën më të madhe në produktin e brendshëm bruto, pra në të ardhurën kombëtare, dhe keni parasysh që në këtë rast është territori. Ky territor që e prodhon këtë të ardhur nuk merr ndoshta shumë pak apo asgjë, biles merr edhe pasojën. Dhe këtu sigurisht ka një diskutim pastaj politik shumë të madh dhe hajde tani ta diskutojmë. Por ka pasur një kërkesë, ka një kërkesë edhe zyrtare biles për këtë, nga Bashkia e Shkodër, edhe nga Këshilli i Bashkisë Shkodër, pra edhe nga ata që marrin vendimet pikërisht për të marrë një pjesë të menaxhimit të atij aseti që është burimi natyror në këtë rast, që është uji, për ta përdorur në funksion të zhvillimit. E në këtë kontekst, edhe kjo është një decentralizim, një kërkesë për decentralizim, që nuk është vetëm financa nga qeveria, por edhe të marrësh nga ajo pjesë që të takon e menaxhimit të burimit natyror si një aset i joti që në fakt
E ka Shkodra se ka ura vajgurore, pa mund të ketë diçka tjetër ura vajgurore edhe se ka Shkodra. Dhe duhet përfitojnë në sajtë ati aseti që Pyetjet ka. që vijnë nga qytetarët janë të shumta, ka disa pyetje jashtëzakonisht shumë teknike, pra duhet të jenë ata që ju ndjekin me vëmendje, por edhe qytetarët të cilët janë shqetësuar edhe për zgjedhjet e ardhshme. Nuk e di nëse doni të fundit kjo pjesë, por pyetja është pasi keni bërë 3 vite e gjys apo afërsisht 4 në Qeverisja të pushtetit ku jeni, zonë urën vajgurore. Si e shihni si thua pikërisht të decentralizimin dhe ofrimin e shërbimeve dhe zgjedhjet e ardhshme? Pra, kur shihni qytetarët, mendoni që keni arritur gjithçka, do doni të bëni diçka ndryshe? Për periudhën 3 vjet e gjysmë, në cilën unë kam pasur fatin që të jem administratore e qytetit tim edhe njësisë territoriale përreth, qysh në kryet e erës, dëshira vetme ka qenë që ta bëj këtë detyrë me përgjegjësinë të lartë dhe duke arritur atë që ne diskutuam të gjithë këtu, rritjen e pritshmërive për atë çka ne si stafi i bashkisë ofrojmë ndaj tyre. Nëse kemi bërë ne mirë apo keq detyrën tonë, ngele ta gjykojnë banorët e urës vajgurore. Por lidhur edhe me disa rritje të performancës në disa fusha gjatë kësaj periudhe, nga organet tjera të pavarura, jo nga Bashkia Ura Vajgurore, mendojmë se në këtë punë disi kemi arritur ta bëjmë mirë. Por ajo që them, ky rrugotim i imi në këtë periudhë, qysh në kryet e erës nuk është parë si një ambicie e imja, por është parë më shumë si një përgjegjësi dhe ofrim shërbimeve sa më afër qytetarit, dhe ta kryeja këtë mision më së miri. Përgjigje shumë e mirë. Diplomatike. Diplomatike, jo. Ideja është ju mund të na pyesni do kandidoni apo do kandidoni, se kjo kështu e përktheva. Po nuk mendoj që ky është diskutimi, nuk mendoj që ky është diskutimi. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ajo pyetje që duhet bëj unë është kjo, që ky rrugtimi që ne kemi nisur pas një reforma të vështirë, në kuadër të një performance më të mirë të bashkive, edhe në ofrimin e shërbimeve, mbulim territori, përpjekje, inovacion, shkëmbim eksperjencash, trajnim stafesh, rritje kapacitetesh, asistencë huaj, shumë e madhe se më përpara në këtë 4 vite. Kooperacioni zviceran, jo më kohë të transmetua ajo, pikërisht kanë mbështetur donatorët e huaj këtë proces, dhe është një rrugtim. Edhe sigurisht, kur ke qenë pjesë e këtij rrugtimi, nuk është çështja të pëlqen apo s'të pëlqen, por është gati detyrë, është detyrë e një vizioni, e një gjëje që është nisur bashkë me njerëzit për ta shkuar diku, e që sigurisht nuk mrihet për 3 ditë. Pastaj kjo nuk lidhet vetëm me emrat e përveçëm. Sigurisht pushteti nuk lidhet me kryetarin e bashkisë vetëm, por lidhet me të gjithë ato faktorët që janë aty, që në fakt janë pjesë dhe janë pjesë pikërisht e këtyre proceseve për me mujt me zhvillu ndryshe shërbime. Po ndërkohë shoh pak statistika dhe shoh që Bashkia e Tiranës ka buxhet më shumë se 60 bashkitë e tjera të Republikës së Shqipërisë. Tani Bashkia e Tiranës është Bashkia e Tiranës është ka qeveri nga mrapa dhe sigurisht mbështetet në mënyrë direkte. A ndjehet kjo pjesë, nuk është thjesht një akustë politike që tani këtu s'ka asnjë diskutim, biles ka dhe debati midis bashkive të majta pikërisht për këtë qëllim, po pse duhet marrë gjithmonë Bashkia e Tiranës për shembull. Sigurisht këtu ka një popullsi edhe më të madhe, kuptohet, por nga ana tjetër, një ndër problemet që vërej unë është fakti që jo vetëm emigracioni, po dhe migracioni. Ne në politikën tonë kombëtare duhet të bëjmë të mundur që të krijojmë kushtet njerëzve të jetojnë në vendin e vet dhe të përdorin burimet e veta. Në qoftë se ne do arrijmë këtë, dhe ky mund të ishte një rezultat shumë i mirë i decentralizimit në Shqipëri, ne do të mund të përdorim të zhvillonim vendin më mirë, në mënyrë të qëndrueshme më mirë, të ulim emigracionin, por edhe migracionin. Në Tiranë, ju them të drejtën, kur më pyetën një herë tek një studio tjetër, debati, kush është që çfarë do të thotë mirëqenie dhe ku jetohet mirë, dhe unë i thash në Shkodër jetohet kryevepër. Hapën syt ata që ishin aty, sepse ata pretendonin që Tiranë jetohet më mirë. Në fakt unë mendoj që në Shkodër jetohet më mirë. Edhe vazhdoj ta tapoj këtë. Çfarë do të thotë mirëqenie? Po mirëqenie do të thotë kesh ajrin e pastër. Në Tiranë se ke ajrin e pastër. Të kesh ujë të pishëm, në Tiranë nuk ke ujë të pishëm, e blen ujin. Në Shkodër nuk e blen ujin. Të kesh shërbim shëndetësor tek qendra, është e vërtetë kjo që po them unë, janë indikator krejt të thjesht që pastaj njerëzit turren sigurisht tek ajo që është metropol, tek ajo që ka mundësi në fakt për punë, dhe kjo në fakt është një nevojë shumë e domosdoshme. Pse?
sepse ne nuk bëjmë mirë pikërisht për ndarjen e fondeve publike për të dërguar atje, ku ka territori, zëndaj në Shkodër për Tiranë, asnjëherë. Kryetari i Bashkisë Unë kam qenë deputete dhe kam shkuar çdo natë në shtëpi, sepse sadovonë që mbaronte ai parlamenti edhe gjatë debateve dhe shkoja prapë në Shkodër. Kam vendosur herët në fakt jetoj në Shkodër edhe unë jam kthyer nga imigracioni për të jetuar në Shkodër. E mendoj që prapë se është e dua qytet edhe është qyteti ku kam familjen, kam kaluarën time dhe vazhdoj të ndërroj prapë edhe në terma afatgjat jetesën time atje. Si është në Kosovë pikërisht ky diskutimi që qeveria qendrore dhe pjesa e financimit ankohet shpendameti themi për Haradinën? Nuk e di nëse ankohet, mirë po është e vërtet se ndarja buxhetit mund të jetë më e drejtë. Kemi financimi i rregullt. Financimi i rregullt që ndodh normalisht ai ndodh me formulë. Është i drejtë, prafërsisht është i drejtë për gjitha njësitë. Mirë po ka dhe financime tjera. Domethënë, ne deri tani folëm për një burim të financimit, i cili është transfer nga qeveria qendrore në qeverinë lokale. Mirë po ka dhe shumë burime tjera të financimit. E ato zakonisht nuk janë të rregulluara dhe aty pastaj ndarja buxhetore ndodh në mënyra të ndryshme, me kriteret të ndryshme, pra me kritere jo të pabarabarta. Dhe kështu përfundojmë ne vetëm sa kemi bërë një analizë rreth kësaj çështje dhe kemi pasur një komunë në rastin ton X gjithmonë ka marrë më shumë buxhet, jo natyrisht nga transferet rregulluara, po flasim për burime të jo rregulluara, domethënë të financimit. Një komunë gjithmonë merr më shumë edhe në vlera absolute, po edhe për kokë banore. Derisa nuk është një prej komunave më të mëdha. Kuptoj. Do kemi drejt fundit të emisionit, do i bëj vetëm një pyetje të fundit. Vizioni juaj se si e shihni ju zhvillimin e Dibrës në 4 vjetëtarshme, pasi e shef Dibrën, ndoshta edhe në rrugën e Arbit, a keni shpresë që do kemi më shumë decentralizim, do ketë shërbime më të mira për qytetarët, paktën me këto të dhëna që kemi sot. Jemi në 2 minuta të fundit vetëm. Okej, në rregull. Para 3 muajsh, 4 inxhinierë vinë të më vizitojnë Dibër për të më pyetur për rehabilitimin e venddepozitimit dhe mënyra se si po flisim njësoj si këtu në tavolinë, më thanë në fund që ti shpreson tek Dibra. Dhe me të vërtetë që unë shpresoj që do bëhet. Për pos rrugës Arbrit, unë jam kthyer para 10 viteve kur mbarova studimet në Dibër, sepse shpresoja që do bëhet. Ndoshta jo 10 vite, mendoja që do bëhet më përpara. Po, besoj që brenda këtyre 4 viteve Dibra do njohë zhvillim. Rruga e Arbrit do sjell investitor, do të kthehen ndoshta jo investitor tuaj, po vetë banorët e Dibrës janë shumë punëtor, do të kthehen nga emigracioni dhe do investojnë në vendin e tyre. Po nëse do investojnë në vendin e tyre, do hapen më shumë vende pune. Rinia nuk do largohet, as në Tiranë nuk do vi. Unë kam patur mundësinë prej 10 vitesh të vinë në Tiranë, ndoshta nuk do vija në kryeqytet brenda, ndoshta në periferi, po ama do kisha mundësi më të mëdha për punë dhe nuk do kisha ato presionet politike që të përhershme që X sot vjen nesër ikën kjo parti politike, sepse të gjithë rinia përballemi me këto ndryshime, sa herë që ndryshojnë kryetarët e bashkive, ndryshojnë edhe stafet dhe marrin me vete të gjithë atë kartë memorin të dhëna që ka një staf për prej punës që ka bërë për 4 vite minimumi. Kështu që unë e shoh si një Dibrën në zhvillim e sipër, si një zonë që duhet investohet. Ishte problemi që u bë para disa muajsh pjesa e investimeve në zonën e ligjave. Është një burim që nuk e ka çdo qytet. Mund të jetë minierat në Bulqiz, që po kthehemi te pjesa e marrjes së rentës minerare, ndoshta duhet rritet pak, sepse të jetë Bulqiza një ndër qytetet me varfërinë shumë të madhe atje, ndërkohë që është vendi më i pasur në tokë. Kështu që edhe Dibrën e shoh në këtë këndvështrim. Dhe me këtë koment pozitiv do ta mbyllim emisionin. Faleminderit të katëve që pranuan ftesën dhe ishin sot në studio. Faleminderit. Zotërinë, do të ishte emisioni në Ekopolitikë, shihemi sërish të pretën e ardhshme. Natën e mirë.